Unë këtu nuk jam asgjë për të shitur ose asgjë për të treguar një eshiko, unë kam këto produkte për shitur. E vetëm mënyrë se si neve funksionojmë është e tillë që gjithmonë fokusohemi tek problemi. Pse kemi ardhur neve te ky trajnimi? Kemi ardhur te ky trajnimi për një problem për të zgjidhur, që mund të jetë dëshira për rritje, dëshira për të mësuar më shumë, dëshira për njohje, për connection, dëshira për të argëtuar. Po, kanë ardhur ca njerëz për gjujtu. Për njohje. Dhe në këtë lloj forme apo kush është direkte në shitje direkte dëshiron që të rrisi shitjet e veta dhe dëshiron që të shpërthejnë shitjet edhe të ecim më përpara. Atëherë ti ke ardhur këtu për të zgjidhur këtë problem. Atëherë ti nuk do ishe këtu nëse nuk do të mësoje një mënyrë, nuk doje, nuk kishe dëshirë për të mësuar një mënyrë më të mirë për të shitur apo një mënyrë më të shpejtë apo më të lehtë. Nëse të duhet një makinë për ta bërë këtë, këtu është një numër telefoni i cili unë ju a sugjeroj që të shkruani një mesazh vetëm nëse juve mendoni që keni një problem. Keni një problem, doni të rrisni shitjet, doni të rrisni ekipin, skuadrën, doni që gjeni një mënyrë, por dhe gjithmonë është ajo shpreha që nëse juve mendoni që kjo ju bën punë, nëse mendoni që stafi jon është ai lloj stafi i cili mundet t'ju zgjidhë këtë problem. Në të kundërt pasaj, kjo është ajo diferenca që quhet me closing. Thank you Ermir. Besoj që na vaca mësime shumë të mira për shitjen, por jo vetëm për shitësat, edhe për ato drejtuesat e biznesit, sepse në fakt, në qovë se ke makinerin e shitjes në regull, biznesi po jesë, në qovë se këputet shitja, do të thotë që është fik motori. Gjitha departamentet tjera mund të funksionojnë, po së patë shitje, që në gjithë këtë drutë. Asimunis po e ble produktin tëndë. Skaletën të lutem, dikush skaletën. Po, takojmë në shtëpi apo? Jam mbaruar ka gjizde. Faleminderit shumë mirë. Faleminderit edhe që të kem pëlqyer. Thank you, thank you. Ju do të keni për mirë. Thank you. Okay. Okay.